Përshëndetje, mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Në videon e sotme do t'jetë një leksion bazik, si të luajm buzët që të na duken më të plota. Kjo është një gjë që unë e bëj gjithmonë dhe doja të ndaja me ju teknikat e mia, duke qënë se gjatë tutorialeve unë e kaloj shpejt atë procedurë, kështu që do të keni një video të dedikuar komplet për buzët. Pa unë përkolle të fillojmë, hapi i parë është lapsi. Lapsi i buzëve për mua është shumë i rëndësishëm, jo vetëm për teknikën e buzëve më të plota, por për të lyer buzët në përgjithësi. Unë kur nuk i lyej buzët pa laps poshtë, sepse e bën buzëkuqin të duket më i rregullt, buzën më të definuar, më të konturuar dhe të jep një pamje më të bukur në përgjithësi. Nuk më pëlqen pamja e thjesht buzëkuq, pasi duket që është e çrregullt. Diçka nuk është siç duhet, kështu që gjithmonë e përdor lapsin dhe ju a këshilloj ta bëni edhe ju. Në këtë rast, kur duam të japim buzëve pamjen më të plotë, lapsi duhet të jetë një nuancë më e errët se buzëkuqi që ju do të përdorni. Për të dhënë atë efektin ombre, sepse efekti ombre jep iluzionin e buzëve më të plota. Lapsi që unë kam zgjedhur është nga Morphe në nuancën Sweet Tea. Ju e dini tashmë që unë pëlqej këto nuancat e kafta më tepër, por ju mund të zgjidhni nuancën që dëshironi ju, por siguroni që lapsi të jetë më i errët se buzëkuqi që do të përdorni. Të gjitha produktet e përmendura në këtë video ju do t'i keni të listuara poshtë. Nuk është e thënë të përdorni eksaktësisht këto produkte, mund të përdorni produkte që ju keni tashmë, por nëse doni të përdorni eksaktësisht këto produkte, do t'i keni poshtë së bashku me linkun se ku mund t'i blini. Fillojmë. Hapi i parë është mbi konturimi i buzëve. Pra, do të kalojmë jashtë buzës tonë, pak jashtë buzës tonë, duke qëndruar sa më afër linjës naturale. Tani, disa thonë që kur vjen tek cepat e buzës, duhet të shkosh në konturin tëndë natural dhe jo ta binën vizosh. Pse? Nuk e di, mua personalisht nuk më pëlqen ajo pamja që këtu të duket buza më e fryrë edhe këtu pastaj të vi shumë e ngushtë, sepse do jetë një kontrast ndisi i dukshëm. Prandaj unë i mbi konturoj edhe anët e buzëve, por duke qëndruar më pranë vijës naturale se sa lartë, që do të thotë të gjithë buzën do të mbi konturojmë. Kështu. Sigurohemi që të duken sa më të ngjashme të jetë e mundur. Rregullojmë edhe ndonjë defekt të mundshëm. Dhe tani do ta mbushim buzën deri në gjysëm, duke filluar nga cepat. I bie që cepat janë mbushur plotësisht, ndërsa pjesa e, si të quajmë,
Kjo pjesa këtu në e pjesa përballë do të jetë mbushur deri në gjysmë dhe kjo pjesa këtu do jetë bash. Kjo ishte për sa i përket pjesës lartë. Tani do të fillojmë mbi konturimin e pjesës poshtë. Unë e nis gjithmonë nga mesi këtu, ku krijohet një hije natyrale. Dhe vi avash-avash tek cepat. Tek cepat, siç tham, shumë pak, por gjithsesi duhet edhe aty. Tani do të mbushim cepat. Ndërkohë, pjesën e mesit do ta lëm bosh komplet. Që tani u krijua ajo hija që duken më të plota. Tani është rradha e buzëkuqit që siç tham do të jetë më i hapur. Un kam zgjedhur këtë lip tintin e ri të Puro Bios në nuancën 01, që është mat, por gjithsesi neve duam që t'i japim ngjyrë. Këtë do ta vendosim tek pjesët që lam bosh. Kryesisht tek mesi i buzëve. Do ta kalojmë edhe pak më sipër tek pjesa e sipërme. Dhe tani do ta sfumojmë me gisht. Do ta ngjeshim. Tani, sërish me lapsin, do t'i bim edhe pak cepave. Si që mund t'a shikoni, edhe vetëm kaq, buzët duken goxha më të plota se që ishin në fillim. Kështu që mund t'a leni deri këtu dhe jeni shumë në rregull. Por nëse doni të shtoni një extra step për t'ju dukur akoma më juicy, si mund t'a themi në shqip. Nuk e di, nuk po më vjen një fjalë në shqip, më mishtore, më nëjse, e kuptuat. Atëherë do t'i shtojmë edhe shkëlqysin. Por duhet keni kujdes sepse jo çdo shkëlqys e jep atë efekt, pra duhet të jetë një shkëlqys që shkëlqen shumë dhe ka një shkëlqim si pas qyrë. Unë do t'ju sugjeroj tre që për mua janë më të mirët, ato që kanë një efekt më të bukur, por do përdor një. Kështu që ju mund të zgjidhni nga këto që unë i kam provuar vetë dhe e di që bëjnë vërtet ndryshimin. I pari që do t'ju sugjeroja është ky lip balmi nga Huda Beauty, të cilin besoj se e keni parë në shumë postet e mia dhe e keni parë edhe vetë efektin që jep, edhe pa bërë gjithë këto, domethënë procedura, vetëm me këtë ky direkt ta jep ato pamjen si më të plota. Një lip gloss tjetër që do t'ju sugjeroja është ky nga Puro Bio, sërish nga koleksioni i ri, që është ngjyra clear, pra e të i dukshme, në nuancën 01, dhe tjetër është ky i Selmës,
shkëlqysat e rinj të Selmës, të gjithë ishin shumë të bukur. Unë zgjolla dy, këtë në nuancën diamond dhe atë në nuancën doll, që është pak më në roz, por që kanë ndryshimin e ngjyrave, por që të gjithë kishin atë shkëlqimin si pasqyr që të duken buzët shumë juicy. Unë do përdor këtë salt. Kjo ka edhe pak dziza, gjë që mua më pëlqen shumë shkëlqysat me dziza. Dhe do ta përqendrojmë tek mesi i buzës. Kjo pra ishte çdo gjë, çdo teknikë që unë ndjek dhe ky është rezultati. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer, të ketë qenë dobishme për ju. Mos harroni të bëni like, subscribe edhe të më ndiqni në Instagram, pasi atje jam më aktive.